Sonte në teatrin e qytetit në Gjilan jepet premiera shfaqjes Nata e Helverit me regji të Bashkim Ramadanit. Kështu është bërë ditur nga udhëheqja e Njësisë për Kulturën e Sport në këtë komunë Bashkim Nexhipi. Sipas tij, kjo shfaqje ka filluar të punohet 3 muaj më parë, por ka ngecur përkohësisht për shkak të manifestimit flaka e janarit 2017. Po është premierë që është ka filluar para 3 muaj të punohet, po me muajin e janarit është dashur. Ka pas ndërprerje prova, kështu që tani vetëm kemi arritë që sonde do të shfaqet. Pra është, besoj që i kam dhënë një premierë mirë. Ky vit do të jetë relativisht i pasur me projekte teatrore, pasi parashihet realizimi i 5 shfaqeve, njëra nga të cilat u dedikohet fëmijëve kashtuar në Xhipi. Vlen të përmendet se në të njëjtën periudhë të vitit të kaluar nuk ka pasur aktivitete teatrore për shkak të punimeve që janë realizuar brenda këtij institucioni kulturor. Punimet të cilat tashmë konsiderohen të përfunduara por jo dhe zyrtarisht të përmbyllura për shkak të procedurave të pranimit teknik, sipas Nexhipit nuk e pengojnë veprimtarinë e përgjithshme të teatrit. Është bordi i teatrit, i cili përcakton, thyshe sipas rregullit që duhet me qenë 4 plus 1 apo 5 shfaqje gjatë vitit. Ai është proces i cili ka financuar Ministria e Kulturës. Edhe duhet mbyllet projekti përmes tyne dhe operusi që e ka marrë, do me thonë, tenderin, edhe nuk e di, ende më duket nuk është bë pranimi teknik, kështë që presim ta përfundojnë ata punën edhe të shojmë ku janë mangësi që i kam bo ata. I pari i kulturës në Gjilan Bashkim në Xhipin në fund ka bërë një krahasim mes komunës së Gjilanit dhe komunave tjera, duke u shprehur të jetë i kënaqur me kalendarin dhe numrin e aktiviteteve kulturore të realizuara në këtë komunë. Meritat kryesore për këto rezultate ai i ka atribuar kryetarit të komunës Lutfi Aziri, i cili ka thënë se në çdo kohë është shprehur i gatshëm të përkrohë ato aktivitete. Besoni që ka aktivitete aq shumë në Gjilan, është përshtytje pa në qytete tjera ka shumë pak. Nuk e thot kot kryetari që vërtet është një qytet, kryeqyteti kulturor. Shifni qytetet e tjera, është vërtet për mua një keq. E kështu që duhet të krenohemi që vërtet ka aktivitete në Gjilan. Në lidhje me zvarritjen e pagave të punëtorëve teknik, ai fajin ja ka adresuar institucioneve qendrore, gjithsesi Ministrisë së Kulturës, e cila sipas tij është vonuar në alokimin e mjeteve. Premiera sot me shfaqjes Nata e Helverit është e para për këtë vit në teatrin e qytetit të Gjilanit. Regjinë e dramës me të njëjtën titull të autorit Ingmar Vilqist e ka bërë Bashkim Ramadani. Në shfaqje luajnë aktorët Kreshnik Berisha dhe Mejreme Berisha, kurse për skenografin janë përkujdesur Burim Arifi dhe Blendina Gjema. Kostumet i ka përgatitur Jeta Duli, kurse efektet muzikore Flerim Gagica.